Mirëmbrëma të gjithëve, jemi drejt për së drejti në News 24, në çdo të shtunë flasim për shëndetin. Do të ndalemi sot tek problemet të themi të një pjesë të rëndësishme të trupit të shtyllës kurizore dhe mjeku që vjen nga Klinika Ortoshpine do të jetë me mua sot, Dr. Cagri Kose. Mirë se erdhe, doktor. Mirë se erdhe. Të lutem, së bashku dhe me modelin aty për të demonstruar edhe të themi edhe që ndodh me shtyllën kurizore kur ajo ka probleme. Doktor, mirë se erdhe në studio, ju dje keni kryer një ndërhyrje të vështirë të një vajze të vogël me një problem. Ta ndjekim pak që ka ndodhur, si ka shkuar ndërhyrja dhe e komentojmë bashkë. Ju jeni kirurg, ortoped dhe traumatolog. Sa i vështirë ishte rasti dhe ne u emocionuam në fakt kur pamjet? In this case is a 10 years old girl. Një vajzë 10 vjeçare. She has been diagnosed with scoliosis since the last 4 years. Skoliozë që prej 4 viteve të fundit. But as far as I know, no one offered her any treatment. Por pra sa di unë, askush nuk i ofroi asaj asnjë lloj trajtimi. When they presented, she had this huge curve. Kur ajo prezantua, kishte këtë kthes pra të madhe në kurriz. And also because of the degree of the curve, her lung functions was compromised. Pra për shkak të këndit të madh të kthesës që kishte në shpinë, edhe mushkrit e saj ishin të kompresuara. She had difficulty breathing. Kishte vështirësi në frymëmarrje. And as you had seen in the video, although she is 10 years old, she looks like 5-6 years Dhe old. siç e shihni në video, edhe pse është në moshën 10 vjeçare, duket si një fëmijë për 5 ose 6 vjeç. Actually, we did the surgery not only because of cosmesis, but to save her life. Por ndërhyrja në fakt nuk u bë për anën estetike, por edhe për të shpëtuar jetën e saj. Dhe jemi akoma duke parë pamjet e operacionit, ndërkohë që flasim me doktorin, mund edhe të ndjekim pamjet, do t'i përdorim si mbulimin numër 1, jemi gjithmonë para operacionit. Në fakt ishte një problem që dukej sa zgjati ndërhyrja dhe diçka më tepër për të themi atë metodën e ndërhyrjes për të kaluar më pas tek dita e sotme. May I? Pa tjetër që po. Edhe njerë pam lastrat, doktorit, fillimin, ku kemi ato grafi, fillimin e If we videos. can come to the X-ray. They will show the X-ray now. Okay. Jemi këtu. In here, if you can stop. Këtu në këtë pjesë, nëse mund ta ndaloni. In this X-ray, you can see the deformity. Mund të shihet deformimi në këtë zonë këtu. What we do is we put screws Ajo që into the është bërë, spine. është vendosur disa vida në vertebra, In the upper parts and the lower në part. pjesën e sipërme dhe të poshtme. And we cut some of the bones here to release the spine. Dhe janë prerë disa nga pjesët e kockave këtu për të liruar shpinën. And then we join the screws with titanium rods, metal rods. Dhe më pas këto vida bashkohen me një tel titaniumi. And then we we pull the spine towards the rods. Dhe më pas bëhet shtyrja e shpinës për të ardhur më në qendër. And in the end, we get a much straighter spine. Në fund, për të patur rezultatin e një shpine të drejtë. A do të ketë nevojë për një ndërhyrje të dytë, apo kryet me një ndërhyrje, të themi korrigjimi? For these patients, only one intervention is enough for the spine. Për këta lloj pacientësh, një lloj ndërhyrje është mjaftueshëm.
but she has other congenital problems. Okay. Like, Ajo ka dhe probleme të tjera degenerative. for example, deformity of the hand, deformity of one shoulder. Ka deformimin e dorës dhe deformimin e njërës prej shpatullave. Maybe in the future she may need another surgery to correct those. Ndoshta në të ardhmen do ketë nevojë për të korrigjuar këto. Po për këtë problem kryhet vetëm me një ndërhyrje. For this one surgery was Dhe nuk ndikon mosha e pacientit? actually, yes. Për të thënë të drejtën, po. Normally, for adolescents and adults, one surgery is enough. Normalisht për adoleshentët dhe për të rinjt, një ndërhyrje është mjaftueshëm. But for small children, which are growing, Por për fëmijët e vegjël që janë duke u rritur, we may need to do additional operations to mund të ketë lengthen nevoja the për të spine. bërë një ndërhyrje tjetër për të shtuar gjatësinë e shpinës. I will later describe that on some of the views. Pak so më you vonë can do përshkruaj understand it këtë better. në disa pamje të tjera që ta kuptoni dhe më mirë. Si doli ndërhyrja, të shohim pak si ishte vajza sot. E ndjekim. Okay. E ndjekim. Okay. She sat today and she stood up U ul sot dhe në fakt ajo ngrit dhe në këmbë. and she walked 3 times today. Madje sot ka ecur 3 herë. Although this is a very huge surgery, Edhe pse është një ndërhyrje tepër e madhe, we start rehabilitations the day after surgery, ne fillojmë rehabilitimin ditën pas ndërhyrjes, as early as possible, sa më shpejt që të jetë e mundur. because it is important for recuperation of the patient. Sepse është e nevojshme për rikuperimin e pacientit. Mund të themi që ndërhyrja është kryer me sukses dhe ndërkohë do shohim në ditët në vijim. This is one of the hardest cases in spine surgery. One of the hardest cases in scoliosis, actually. Kjo është një nga rastet më të vështira për trajtimin kirurgjikal dhe mund të themi që është nga rastet të vështira të skoliozës. And this kind of patients cannot be done in many clinics in the world, not in Albania, in the world. Dhe këta lloj pacientësh në fakt është e vështirë për të trajtuar në klinika të ndryshme në botës, për të mos thënë në Shqipëri. So it's big news for Albania to be able to do this kind of surgery Mund të themi që ishte in this një country. lajm i mirë, i Më madh vjen për mirë Shqipërinë për që këtë, mund të bëjë këto lloj sidomos ndërhyrjesh për këtu tani vajzën, në Tiranë. sepse do t'i japi një mundësi rritjeje shumë më të mirë si moshatarët e tjerë duke korrigjuar këtë problem. Dhe në fakt edhe gazetarja që ndoqi dje kronikën ishte emocionuar shumë sepse janë raste ju vërtet ndiqni pjesën teknike, por mos harrojmë kemi të bëjmë me njerëz dhe në këto momente emocionet, besodjet e familjarëve kanë qenë të mëdha. Yes, absolutely. This changes the life not only for the patient, but for all family. Kjo ndryshon jetën jo vetëm për pacientin, por edhe për të gjithë familjen. Doktori thatë që ishte një nga rastet më të vështira dhe në fakt në fjalën skoliozë e dëgjojmë shpesh, mbase jo në këtë grad që pam vajzën. Do doja të flisnim pak më tepër, si të thuash të kalojmë këtë pjesën për të kuptuar skoliozën dhe deri ku mund të arrijë të themi deformimi i saj. Can you repeat? Ç'është skolioza? Okay. What is scoliosis? Scoliosis is a three-dimensional deformity of the spine which occurs with rotation of the vertebra. Pra, skolioza mund të themi që është përthyrja tridimensionale e kockave që sjell harkimin e tyre më pas. For example, in this model, you Për can shembull, see në këtë model mund të shohim që I on purpose bent these to form scoliosis. Me qëllim unë kam përthyrë këtë për të formuar një shpinë, le të themi në formën e skoliozës. You can see that as the rotation increases, pra ju mund të shihni se sa më shumë rritet përthyrja, the degree of the curve that you see also increases. Këndi i gradës që ju shihni gjithashtu rritet. What we do in treatment, we either with or without surgery, is to try to derotate the spine. Ajo që mundohemi në trajtimet tona kirurgjikale është që ta çrretullojmë në krahun e kundërt pra shpinën. And in this way correct the deformity. Dhe në këtë mënyrë mund të korrigjohet deformimi.
Kemi disa lloje, do me thënë shpina jonë mund të marri disa forma të ndryshme skolioze dhe kalojmë tek slajdi tjetër që doktorit na tregoi llojet e ndryshme. Yes, this is a straight spine. Një shpinë normale. In a normal person, when we look from the back, Pra we kjo should shpina see the normale, spine straight. njeriu normal kur ne e shohim nga mbrapa duhet ketë këtë drejtim. Scoliosis can be in the thoracic area, Skolioza mund të jetë në zonën torakale, in the lumbar area, në zonën lumbare, or in both. ose në të dyja. And in many cases, Dhe në shumë we raste have a thoracic and a compensatory lumbar curve. kemi skolioza që fillon hark në pjesën torakale dhe gjithashtu lumbare. These are the main types of A scoliosis. shihet me sy të lirë skolioza, apo patjetër ne duhet të bëjmë një ekografi apo cila është mënyra e duhur e diagnostikimit? Can it be seen with the free eye, or what kind of examination we need in order for us to examine the scoliosis? For example, this picture shows a typical scoliosis patient. Pra, për shembull, kjo fotografi tregon një shpinë tipike të një pacienti me skoliozë. When we look from the back, we can see pelvic asymmetry. Pra, kur shohim nga mbrapa, shohim shumë asimetri. We can see that the trunk is shifted to one side. Shohim që krahërori është i anuar në njërin anë. We can see asymmetry in the level of shoulders. Gjithashtu shihet asimetria në nivelin e shpatullave. Also, one of the shoulder blades can be more posterior or anterior to the other one. Gjithmonë ka raste ku njëra prej shpatullave mund të jetë ose më përpara ose më mbrapa se shpatulla tjetër. When the patient bends forward, Kur pacienti përthyet përpara, in many patients the curve becomes more prominent. dhe në shumë pacient kjo kthes bëhet më e theksuar në njërin anë. And also the shoulder blade becomes more prominent. Dhe këtu dallon dhe pjesa e shpatullës së anuar. We call that rib hump. Kjo quhet një gung në shpatull. Në çfarë moshe të themi duhet që patjetër të bëjmë një ekzaminim fëmijëve për të parë kanë skoliozë apo jo, duke menduar gjithë këto çanta të rënda që nga viti i parë i shkollës? Yes. Actually, scoliosis examination starts when the child is born. Pra, skolioza mund të themi fillon kur pasi fëmia ka lindur. Because there are some cases in which the formation of the spine is affected. Sepse ka disa raste kur deformimi i shpinës bëhet efektiv që atëherë. So, as an orthopedic surgeon, when a child comes to me to be examined for the hips or legs, pra, si unë si një mjek ortoped, kur fëmia vjen për të ekzaminuar për legenin apo për këmbët, I also examine the back gjithashtu ekzaminoj to see the signs shpinën për of të parë dhe scoliosis. shenjat e skoliozës. Scoliosis examination starts from birth and it continues actually until the end of life. Ekzaminimet për skoliozën mund të themi që fillojnë që në fëmijëri dhe vazhdojnë deri në pjesën tjetër të jetës. Because there are congenital forms of scoliosis, Sepse ka forma të trashëguara të skoliozës, juvenile forms, ka forma genetike, adolescent forms, ka forma që marrin formë në and adoleshencë adult forms. dhe format në të rritur. And many of the scoliosis cases can be seen at the end of adulthood in old patients. Dhe shumica e rasteve të skoliozës mund të shihen pas periudhës së adoleshencës. 2 deri në 3% të popullatës, a quhet një numër i lartë këtë? Is it a high number? It's a very high number. Është një numër tepër i lartë. I mean, when you think of this number, it means there are roughly 6,000 to 9,000 scoliosis patients in this country. Pra, kur sheh këtë numër përqindje, mund të themi që mund të ketë rreth 6 deri në 7.000 raste të skoliozës për numrin e popullatës që kemi në Shqipëri. Kemi vetëm problem estetik, unë dëgjova që ju thatë vajza kishte vështirësi me mushkrit, me frymarrjen, pra nuk kemi të bëjmë thjesht një problem estetik, doktor, kemi një problem funksional ndërkohë. Yes, scoliosis is, as you said, not only a cosmetic problem, it also has serious health problems. Pra, siç e thatë dhe ju, skolioza nuk është se ka vetëm pjesën e problemit estetik, por mund të sjellë dhe pasoja tepër të rënda për shëndetin. In some patients it causes a chronic pain. Gjëja më kryesore që shkakton tek pacientët është dhimbja kronike që ata kanë. People may have to use painkillers for many long periods. Dhe pacientët duhet që të përdoren qetësues për një periudhë të gjatë.
And that can cause liver and kidney problems. Që ajo shkakton probleme me mëlçit dhe me veshkat. And in advanced cases like this girl, Dhe në rastet avancuar si kjo vajzë, because of the curve of the spine, për shkak të kthesës së shpinës, the lungs, here are the lungs, ja ku janë mushkrit, the lungs are compressed. mushkrit shtypen, That causes lung insufficiency, që jep insuficiencë të mushkrive, and then it causes heart insufficiency. dhe më pas gjithashtu probleme me zemrën. And many advanced cases don't see the age of 40. Dhe shumica e rasteve të avancuara nuk shihen deri në moshën 14 vjeç. Problem madhor. Kalojmë pak tek slajdi tjetër se duam të shpjegojmë shkaqet. Të themi kemi raste, ju thatë, nga skoloza mund të prej, kemi momentin e identifikojmë që në lindje, në fëmijëri, në adoleshencë dhe në një adult. Mund të flasim për shkaqe? Actually, if we see the other slide, let's Të see kalojmë the pak other tek slide. slajdi tjetër se do të shpjegoj doktori? In that slide, we are going to see that there are, as I said, some formation defects and segmentation defects in the mother's body. Do shohim dhe në slajdet në vazhdim që ka disa segmente të formacionit që mund të themi që në trupin e të mëmës të fëmijëve. Even before birth. Dhe përpara lindjes, sigurisht. And that is the cause of congenital scoliosis. Dhe këto mund të themi që janë Se di raste pse nuk po trashëguar. kalojmë pak tek slajdi tjetër. Kalojmë pak? And for Jo, këtu jemi tek ndërhyrjet kirurgjikale. Kemi slajdin me disa këtu, jemi këtu. this in this picture you can see that some vertebrae are not formed rectangular but like a triangle. Pra në këtë formë, në këtë figurë ne shohim që disa vertebra nuk janë të formuara në formën katrore, por në formën trekëndore. And some vertebrae are joined together Dhe ka raste ku disa vertebra janë të bashkuara së bashku in a wedge shape, në një formë të përbashkët, and sometimes there are bony bars dhe ka disa kocka të bashkuara vetëm në një pjesë, which hold the vertebra from one side and the other side grows, so the spine bends. që e bashkojnë vertebrën në dy anë të ndryshme dhe nga ana tjetër ato rriten duke formuar një përthyerje të shpinës. Megjithatë, doktor, pyetja që lind natyrshëm është e trashëgueshme, skolioza, kemi disa, të themi, në një familje mund kemi disa persona që vuajnë dhe kalojmë te slajdi tjetër. Yes, as you can see in this picture, if a patient has a family history of scoliosis, Pra siç e shihni në këtë figurë, pra, nëse pacienti ka një historik të njohur familjar të skoliozës, especially in female patients, më veçantë është tek pacientët femra. because in females, scoliosis is 4 times more frequent than males. Sepse tek femrat skolioza është 4 herë më e shpeshtë se te meshkujt. Having a scoliotic mother, aunt, or grandmother Të paturit e një halle, mamaje apo një gjyshe që ka patur skolioz, increases the incidence of scoliosis. rrit mundësinë për të patur skolioz. And if also father has the scoliosis, you can see it in all family. Pra, nëse dhe babai e ka skoliozën, ajo është për të parë në të gjithë Pra familjen. është një problem që shkon me trashëgimin. Kalojmë pak, që të ecim pak me ritëm që të shikojmë edhe rastet e ndërhyrjeve. Hapi i parë i trajtimit është ky si lloj jeleku, të themi. Yes. Sa arrim të rikuperojmë atë? For small degrees, let's divide it into 3 sections. For degrees 0 to 20, Pra, varet në varësi të këndit të degenerimit. Le ta ndajmë në disa gradime të ndryshme. 4 dhe në vazhdim. we observe those patients because some of them correct spontaneously. Ne vëzhgojmë këta pacientë sepse një pjesë prej tyre rregullohen dhe korrigjohen menjëherë. From 20 up to 40 degrees, Nga 20 gradë deri në 40, we use different kind of braces përdoren mbajtëse të ndryshme to pull the spine or push the spine, në pozicionim ose për ta shtyrë ose për ta tërhequr shpinën. and so in that way we correct the deformity. Në këtë mënyrë ne mund të bëjmë një korrigjim të deformimit. When the deformity exceeds
in some cases 40, in some cases 45 degrees. Kur kjo grad e kalon në disa raste mbi 45 deri në 60 grad, we generally choose to use surgical treatment. Në këtë raste referohet një ndërhyrje kirurgjikale. Dhe ma nxirr pak slajdin 1 deri në 10, 1 në 10 ka nevojë për ndërhyrje. Pra 1 në 10 pacient ka nevojë për ndërhyrje. Ishte ai slajdi që nxorëm fillimisht. Dhe doktori shpjegon. Yes. Yes. One in 10 patients need surgical treatment, and at least 3 times that number needs brace treatment. Pra është e vërtet që 1 në 10 pacient ka nevojë për një ndërhyrje kirurgjikale dhe mund të themi që 3 në 10 pacient mund të themi që kanë nevojë për një trajtim me një allçi. Para se të kalojmë te ndërhyrja, harrova të pyes për sa kohë mbahet, të themi ai jeleku, ai busti. We use brace, and that's a very good question actually. Kjo ishte një pyetje tepër e mirë. We use the brace when the child is growing. So I can say that in girls, we use it till the age of 17, in boys till the age of 18. Pra këto brezore mund të themi që tek disa pacientë vendosen që kur ata janë fëmijë dhe tek femrat mbahen deri në moshën e pjekurisë dhe tek meshkujt deri në moshën e adoleshencës. We wait till all the bones in the body stop growing. Ne presim derisa të gjithë kockat në trup janë formuar. For a 12 years old female patient, it means she'll be treated with a brace for 5 years. Për një paciente 12 vjeçare mund të themi që do të mbaj brezim dhe për 5 vite në vazhdim. And also a brace should be worn 23 hours a day. Dhe kjo brezore duhet mbajtur për 23 orë në ditë. That's a hard treatment. Që është një trajtim tepër i vështirë. Është e vështirë realisht që të jesh, megjithatë dhe përfitimi bën që mos të shkosh deri në ndërhyrje, dhe këtu jemi pikërisht tek ndërhyrjet. Tek slajdi tjetër, doktori do të na shpjegoj materialet e përdorura, dëgjova në rastin e vajzës, përmendi ato shufrat e titanit dhe pastaj do kalojmë tek rastet një nga një. Shpjegojmë pak këtu dhe kalojmë tek rastet. In this one, first of all, you had asked about the technique that we used in yesterday's case. Me që pyetet dhe për teknikën e përdorur ditën e djeshme. It is this one. Është rasti që shohim këtu. In skeletally mature patients, në pacientët e pjekur nga skeleti, and in extremely bent, extremely deformed cases like yesterday, dhe në rastet që janë të deformuara në gjendje ekstreme, we generally use this one. Ne zakonisht përdorim këtë rast. For the growing spine, we have seen that many young patients leave brace treatment because it takes too long. Ne shohim tek të rinj që ata shkëputen nga trajtimi me brezore sepse ajo i merr shumë kohë. For example, this is a new developed surgical technique. And this consists of screws inserted to the vertebral body from the side. Pra kjo është një teknikë e re, mund të themi, që bën një trajtim kirurgjikal ku në këtë rast vidat vendosen në një anësi të vertebrave. And they are connected with a rope like a shoelace. Ato janë të lidhura me një litar, mund të themi si një lidhse këpucësh. Si lidhse. This system is elastic. Pra kjo është një lidhse elastike. And it corrects the spine as the child grows. Dhe ndihmon për korrigjimin e shpinës ndërkohë që fëmia rritet. We can do this from 40 to 60 degrees. Kjo mund të bëhet në rastet kur janë 40 deri në 60 gradë. If it is more than that, we should switch to either this technique or that technique. Nëse janë më shumë se aq, duhet kalojmë në teknikën e dytë ose në teknikën e tretë. And as I said, this is a relatively new one. In the whole Europe continent, in the European Union, there are only 3 surgeons who are doing this. Pra kjo është një teknikë tepër e re dhe mund të themi që vetëm në Bashkimin Evropian janë vetëm 3 kirurgë që e bëjnë këtë teknikë. And we do it here in Albania. Ne e bëjmë tani këtu në Shqipëri. For this one, this is magnetic rods. Për sa i përket kësaj, këto janë disa pjesë metalike, magnetike, which aim to increase the length of the spine, që ndihmojnë për të rritur gjatësinë e shpinës. As the child grows. Gjithashtu dhe gjatë kohës që fëmia rritet. So, the first one and the last one are used for children and adolescents. Pra i pari dhe i treti përdoren për fëmijët dhe adoleshentët. These are used for older adolescents and adults. Ndërsa rasti i dytë përdoret për adoleshentët e rritur dhe për të rriturit. Kalojmë pak me shpejtësi tek disa nga rastet, doktori tregon
Si kanë qënë? Yes. You can see that this is one of the curves which is a double curve. Is it a grown-up person? This one, you'll see the picture. Yeah, actually, he is 16 years old, but he was over 2 meters tall. Në fakt do shihni rastin në fotografi, ai është rreth 40 vjeç, por është tepër i gjatë si person. And in some patients, during the peak of growth, scoliosis originates from hormones. Dhe në disa pacientë gjatë rritjes skolioza merr formë prej hormonave. Pra që nga dhe problem hormonal, u lidh ka dhe me problem. And this patient had a problem with the hormones. Pacient kishte problem hormonal. You can see that there's a double curve, which is corrected. Të dyfisht, e cila është korrigjuar më pas. Also, he had a humpback. Ai kishte një kurriz, mund të themi. And it was also corrected with the surgery. Gjithashtu korrigjuar më pas. Kalojmë tek foto tjetër? Bëhet fjalë për këtë person apo është një rast tjetër ky? Yes. You can see he doesn't. He's too tall, and you can see, although he's a little bit fat, there's a shoulder imbalance. The trunk is shifted to the right side a little bit. Pra mund ta shihni edhe pse është një pacient i gjatë, krahërori i tij është i anuar nga njëra anë edhe mesi i tij është i përthyer. And post-op, there's the shoulder balance, trunk is centered. Pra pas ndërhyrjes, shpatullat janë të pozicionuara dhe krahërori është në qendër. And although he has a lot of screws in his back, he can bend forward. Dhe mund të themi që edhe pse ka shumë vida në shpinën e tij, ai mund të përulet përpara. Dhe këtu kishim një rast mashkull, megjithëse 4 herë më shumë ishin të prekura femrat, është një rast tjetër ky, doktor? Yes, this is a female patient, and she has a 53 degrees of scoliosis. Kjo është një paciente femër që ka një përthyrje 53.6 grad. And it's mainly a thoracic scoliosis. Dhe është një skoliozë torakale. And kalojmë tek slajdi tjetër që të duket rikuperimi dhe mbas trajtimit? And you can see clinically that pre-op her body was shifted to the right side again. Mund ta shohim në anën klinike para operacionit, sërish pjesa e krahërorit ishte anuar nga anën e saj të majt. And post-op, the body is centered nicely. Dhe mbas ndërhyrjes. Ecim pak me ritëm. And this is another female patient again. This is a lumbar scoliosis. Dhe kjo është një tjetër paciente femër që ka një skoliozë lumbare. We can continue. And in this one, you can see that it's nicely centered and corrected. Mbas trajtimit e korrigjuar. Ecim çik ti kalojmë pak, ja këtu kemi një rast më të ri, jemi në një adoleshente më duket këtu. Yes, we have an adolescent girl here. This is before surgery, and that one is about 6 months after surgery. Korrigjuar. Në fakt, nuk e di mbase do të kemi pak kohë, t'ju kujtoj të gjithëve adresën tonë të Facebookut, ku ne në çdo të shtunë komunikojmë me ju, mbase duke ndjekur doktorin nga Ortoshpine, i cili ka shpjeguar për gjatë gjithë kohës problemet me shtyllën kurrizore, skoliozën në veçanti, por të gjitha problematikat e shpinës, mbase dikush do të shkruaj doktori është këtu pse jo mos të përfitojmë nga një këshill. Ku jemi këtu, doktor? This is, we saw thoracic and lumbar. This is a thoracolumbar curve. Pra kjo është, siç thamë dhe në rastet e dyfishta, kur ka një përthyrje torakale dhe lumbare. And we can continue. Kalojmë tek slajdi tjetër, ecim pak më me ritëm që të ti përfundojmë të gjitha. Even the kyphosis is corrected nicely. Ne mund të shohim që edhe kyphoza në këtë rast është korrigjuar tepër mirë. Please. Yes, and it is before you can see the body has shifted to the right. Më përpara, siç mund ta shohim, trupi është januar në krahun e djathtë. This incision is because she had a heart surgery when she was a baby. Kjo prerja këtu është për shkak se ajo ka patur një ndërhyrje në zemër kur ishte fëmijë. Nuk ka lidhje me. After surgery, you can see that body is centered, shoulders are level, and also she can bend nicely. Dhe pas ndërhyrjes, ja ku shihet që shpatullat janë në balans, shpina në qendër dhe gjithashtu ajo mund të përthyet pa problem. Ecim?
This is magnetic rods, which is used in children. You can see this is a 6 years old male. Këto janë vidat metalike që përmendëm pak më parë dhe ky është një pacient 6 vjeçar. And if we operate a patient with a solid system, Dhe nëse operojmë një pacient me një sistem solid të fortë, then the body doesn't grow. Mund të themi që trupi nuk rritet. In these patients, we use these growing systems, growing rods. Në këta pacientë të vegjël ne përdorim këto lloj vidash që suportojnë rritjen e tyre. So we correct the deformity not in one surgery, but in several stages, slowly. Pra e korrigjojmë deformimin në disa etapa. Pash që kishim një mesazh, e ndajmë bashk? Okay. Jemi drejt për së drejti në News 24. Në fakt, kam një dhimbje në fund shpinë, më kafshon kur lëviz 50 vjeç, më ngacmon kur lëviz, në fakt doktori është kirurg ortoped, mund të i sugjerojmë të themi një konsult me një ortoped, doktor? Okay. Okay, we need to see these patients. Back pain doesn't always mean scoliosis. There are a lot of other issues from slipped discs, disc herniations, even in some cases tumors that can cause these kind of problems. Ne kemi nevojë që për këta pacientë të bëjmë një ekzaminim në klinik për arsye sepse jo të gjithë dhimbjet e shpinës mund të themi që janë të shkaktuara nga skolioza. Mund të kemi degenerime të disa kolonave ose hernien diskale, që është shkaktari i kësaj. Një konsult dhe mjeku ju thot do të ketë nevojë për grafi apo diçka tjetër dhe kthehemi, nëse s'kemi mesazh tjetër, kthehemi tek rastet, edhe këtu një rast shumë i vështirë, duket një rast shumë i vështirë, doktor. Yes, this is an Albanian girl we treated here. She had a congenital scoliosis because of a genetical condition named neurofibromatosis. Kjo është një paciente shqiptare e cila është diagnostifikuar dhe trajtuar këtu, ku ka një degenerim të trashëguar, e cila quhet neurofibroza. She had scoliosis. Pra kishte skolioz. Kyphosis. And also a tumor called neurofibroma. Dhe gjithashtu një tumor të quajtur neurofibrom. You can see from the X-rays how serious it is. Pra mund të shihet nga grafit se sa serioze është. In this girl, we used a similar technique to the yesterday's patient. Në këtë pacient është bërë një teknikë e ngjashme me atë që kemi trajtuar ditën e djeshme. And corrected the spine, but also we removed the tumor. Dhe është bërë korrigjimi i shpinës, por gjithashtu është hequr masa tumorale. Si shkon sa kohë ka që ka How is the patient now and how long it has been from the surgery? Since surgery, I don't remember, but it should be about 3 months. 3 months, I guess. Nga ndërhyrja mund të themi që ka kaluar 3 muaj. And she's doing quite well. Ajo po ecën tepër mirë tani. Another question? Shtylla kurizore deformuar mund të operohem 26 vjeç? I have a deformity on my... Okay. A është një moshë ku mund të korrigjohet ky defekt? Yes. Yes. It's important to know that depending on the cause, scoliosis operations don't think about very big operations. There are some patients we operate from 4 centimeters incisions, 2-3 screws on. Për këtë mund të themi që patjetër që mund të operohet, por mund të themi që ka disa raste kur jo të gjithë ka nevojë për një teknikë të veçantë. Ka disa raste kur bëhet vetëm një prerje e vogël, mund të themi rreth 4 cm për të patur ndërhyrjen. Depending on the cause, we can operate from 9 months old till 70-75 years old. Por kjo gjë është e varur sigurisht nga shkaktari. Mund të operojmë që nga 9 muaj deri në moshën 60 ca vjeç. Kështu që të mos të hezitoj edhe në moshën 26 vjeç mund të kryhet kjo ndërhyrje, thot doktori, dhe varet nga pjesa e dëmtuar dhe mund të ketë të themi ndërhyrje të ndryshme, nga më të vogla deri më madhoret. Me skoliozë momentin po i bëj fizioterapi. A mundet 14 vjeç? A mundet me fizioterapi të korrigjohet skolioza, doktor?
Apo varet nga grada? Okay. Unfortunately, I know some people will be angry with me. Fatkeqësisht unë njoh disa njerëz që mund të mërziten me mua tani. But I have never seen a patient be corrected by physiotherapy. Por unë kurrë nuk kam parë një pacient që është korrigjuar nga fizioterapia. Maybe in 1 in 100 scoliosis cases, physiotherapy can be successful, maybe. Ndoshta mund të themi që 1 në 100 pacient me skoliozë mund të ketë një korrigjim me anë të fizioterapisë. But to be honest, I don't believe in physiotherapy in scoliosis. Por për të qenë sinqert, unë nuk besoj se fizioterapia që doktori personalisht nuk beson tek fizioterapia në skoliozë. E fundit, për sot, shtylla kurrizore deformuar, problem me këmbën që çalon, ç'mund të themi, një sugjerim? Okay. We need to see the patient because in many scoliosis patients also we see that one leg is shorter than the other one. Pra sigurisht që duhet parë pacienti sepse në shumë raste të skoliozës vihet re që një prej këmbëve është gjithmonë më e shkurtër se tjetra. Just as I show you in this model, when one leg is shorter, also that can be a cause for the scoliosis. Pra nëse njëra prej këmbëve është më e shkurtër, legeni anohet në njërin krah dhe fillon deformimi në pjesën sakrale. When we balance the foot, kur balancohet këmba, the spine becomes straighter. Shpina sigurisht without any surgery or brace. Pa patur nevojë për brez apo një ndërhyrje kirurgjikale. Kështu që të tentohet një herë me një konsult, provojnë të gjitha hapat e trajtimit për të parë, por gjithsesi nuk duhet lënë pas dore. Doktor, jemi drejt përfundimit, e mbyllim dhe rastin edhe bëjmë mbylljen. Okay, let's see the end result. Sepse ju thatë që ishte vajzë vogël, kishte shumë probleme, 3 muaj më parë ka ndodhur ndërhyrja, e shohim pas ndërhyrje, slajdin tjetër? Rëndësishme është që vajza ka dalë mirë dhe përmirësohet çdo ditë. Doktor, më vjen mirë që ishit këtu, të falenderoj. Patë mundësi të flasim për teknikat e reja, absolutisht që ndryshojnë jetën tek këta fëmijë, sepse këto deformime përveç të themi problemeve estetike, fiziologjike, shkaktojnë dhe probleme emocionale, kështu që për ta mbyllur. Yes. To make a closure, I want people to be aware of this problem. Because if it is treated early, then a normal life is quite possible. Pra për ta mbyllur, ajo që unë do të thoya publikut ishte që këto lloj problemesh tek pacientët, në rastet kur ato kapen dhe trajtohen që më herët, mund të themi që mund të japin një përmirësim tepër të mirë të cilësisë së jetës. And I hear that many patients from Albania go abroad to have their diseases treated. Dhe unë dëgjoj që shumë pacientë në Shqipëri referohen për të shkuar jashtë vendit për të trajtuar në problemet e tyre. But there is no need to do that anymore. Pra nuk ka më nevojë për ta bërë këtë. Because both the hospitals and also the implants are world class in Albania right now. Pra mund të themi të dyja, dhe spitalet dhe materialet që janë të përdorura janë në një klasë botërore tani. And also we can apply the latest surgical techniques with great success with our teams. Dhe ne mund të aplikojmë të gjithë teknikat e fundit edhe rastin e vajzës që operua dje, një operacion që zgjati shumë. Unë falenderoj dhe Aldën, gazetaren tonë, e cila që ndroi atje me ju. Të falenderoj, doktor, që ishit këtu nga Klinika Ortoshpine për gjithë informacionin. I thank you. Pak publicitet, mos u largoni, ne kemi për të folur akoma në pjesën e dytë.